Jo vetëm bregdeti i Vlorës, por tani edhe në vijën bregdetare Kavaj Durrës do të ketë një linjë të mirë fillt udhëtimi për turistët vendas dhe të huaj. Ania e parë turistike u nis këtë të mërkurë në udhëtimin e saj të parë. Mali Robit, Kepi Rodonit është itinerari që do të përshkoj çdo ditë Ania turistike, e cila do të ofrojë përpushuesit një tjetër mundësi për të kaluar pushimet e tyre. Përurimi i kësaj linje u bën nga ministri i Turizmit Blendi Klosi, gjatë një takimi me operatorët kryesor turistik në Malin e Robit dhe Golem. Ministri bëri thirrje komunitetit të biznesit të investojë për krijimin e një industrie të re në hoteleri, që është industria e detit. Turistët shqiptar dhe të huaj të vizitojnë bukurinë e Kepit Rodonit, mbi shpallës, të kenë mundësi të vizitojnë Durrësin antik nën tokë, nën det, të kenë mundësi që të vizitojnë pasuritë mëdha natyrore që kanë zonat e mbrojtura që janë në të dyja krahët e gjirit Durrësit. Shqipëria i ka të gjitha mundësitë të disafishojë potencialin e saj turistik duke investuar në biznesin e detit. Ky vend duhet të ishte plot me jate, me makina, me anije të shpejta, me gjithë biznesin që afron detit, por dhe shërbimin që duhet të ketë tokë për detin. Prandaj u bë një thirrje që së bashku me politikat e reja të institucionit që unë drejtoj, shoqatat tuaja, komuniteti juaj i biznesit, shumë i suksesshëm në ndërtimin e një rrjeti të ri hotelier në vendin tonë të krahasueshëm pa dyshim me gjithë vendet e rajonit dhe më cilësor mbase do doja të thoja në fazën e investimit që jeni, shikojmë me shpejtësi politika të reja për detin. Në këtë lundrim të parë të anijes turistike, vetë operatorët turistik i shprehin ministrit Klosi mundësitë e zhvillimit të turizmit në këtë pjesë të bregdetit, me qëllim ofrimin e paketave të plota turistike për pushuesit. Resortet dhe hotelet me 5 yje të ndërtuara vitet e fundit në bregdetin e Kavajës, ku tërheq vëmendjen resorti Prestige, i kanë dhënë një tjetër zhvillim një prej zonave më të bukura të bregdetit shqiptar, duke kthyer atë në një nga zonat më të preferuara për turistët vendas dhe të huaj.